إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تجيثا فلنريمت إتاكون الله سبحانه وتعالى فإذ إتاكون أتي i cili na bëri të ditur dhe na bëri me dije qëllimin e njeriut në këtë dynja. Dhe gjithashtu na bëri me dije dhe nuk na la të hutuar duke na bërë dhe duke na treguar se njeriu në këtë dynja pa tjetër e ka të sprovohet. Për këtë arsye themi, elhamdulillah dhe falendrimit e takojnë Allahu subhanahu wa taala që nuk na la të hutuar. Gjithashtu, paqe dhe mëshira Allahut dhe salavatet qofshin mbi të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili me një shembull konkret na tregoi se si neve duhet të jetojmë në këtë dynjë. Gjithashtu paqja dhe mëshira Allahut qofshin edhe mbi sahabët e tij, pra shokët e tij, mbi familjen e tij fisnike dhe besnike dhe gjithashtu mbi të gjithë ata të cilët e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe do ta ndjekin rrugën e tyre me mirësi deri në ditën e fundit. Vëllezër, sot do të flasim për realitetin e dynjas, por për një pjesë të saj, ku një prej realiteteve të kësaj dynjaje është sprovimi në të. Për këtë arsye sot do të flasim për sprovën, shkurt edhe qartë me lejen Allahu subhanahu wa taala që ta kuptojmë njëherë për gjithmonë se me të vërtet njeriu në këtë dynja do të sprovohet, deshtëm neve apo nuk deshtëm. Për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala drejt në ajet na thot elladhi خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ajo është i cili e krijoi jetën dhe vdekjen për çka? Që t'u sprovon juve se kush do të jetë më vepër mirë. Pra kush prej neve do të jetë më vepër mirë? Vepër mirë do të thotë kush prej neve do t'i bindet urdhave të Allahut subhanahu wa taala dhe do të bindet që të largohet nga ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, një prej rasteve apo arsyeve se pse ka zbrit ajeti që do ta lexojmë më vonë, është e rasti me Hubejbin, i cili prej torturave të mëdha që kanë pas muslimanët në atë kohë, pra në njërin prej betejeve, edhe kështu në përgjithësi, çka i ka thënë të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, a nuk është koha që ti ta lusësh Allahun subhanahu wa taala që të në ndihmon. Çka thot i dërguar sallallahu alaihi wasallam? Edhe përmend dhe thot, para jush ka pas popuj të cilët janë nda me sharr prej kokës së tyre deri në fund, pra për zgjatë janë ndar me sharr dhe përsëri të njëjtit nuk i ka kapengu kjo sprov që të qëndrojnë në fenë Allahut subhanahu wa taala, apo kjo sprov nuk i ka bëu që të largohen prej fesë Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, ennekum kaumun të stajgjilun, mirë po ju jeni popull që shpejton, që nëziton. E kjo është realiteti njeriu të vlezër në këtë dunja. Shpesher ndodhë vlezër që njeriu për pak sprov, pak më shumë të bëj, pak durim të bën, edhe pak më tepër, vjen dhima Allahut subhanahu wa taala. Mirë po çka? Kjo ndihmë, siç e kanë thonë dietarët edhe përmendin zakonisht rastin e Musës alayhis salam, nuk vjen ndihmë Allahut derisa të arrin sprova aty ku duhet. Derisa të arrin sprova në atë shkallë ku dallohet ai i cili është i kapur dhe i bindur për Allahun subhanahu wa taala, në krahasim me atë i cili është i luhatshëm. Pra, thonë dietarët mufesirat, në rastin e Musës alayhis salam kur e ka pas para vetes së tij detin dhe pas shpinë ka pas Firaunin me ushtarët e tij, në atë moment, para se marit së prova shkallën e duhur, që ka në thonë populli Musës dhe pasuesit e ti, ka thonë, qëtash neve, do më thonë, do të na kaplon, dhe do të na mbrin, dhe do të na arrin, Firauni, dhe do të na mbyt. Se s'kena ka tikim, para e kena detin, bas janë duke ardha ta. E në këtë moment, kur e së prova deri në këtë shkallë, Allahu pasaj tha Musës, bjeri me shkop deti dhe është nda deti, dhe kanë shpëtu Musa, lesinom, edhe qka, edhe populli ti. Për këtë arsye vëllezër, sprova është ajo të cilën e përmendin dietarët, thonë është sikurse ari. Sprova është sikurse ari. Ari
nuk pastrohet, apo mund pastrohet, mirë, po metoda më e mirë dhe më e shpesh që e kanë përdorur në pastrimin e arit ka qenë zjarri. Zjarri në esencë është diçka e trishtueshme dhe e frikshme. Mirë, po ajo nëpërmjet saj pastrohet ari. Pra kur arit i paraqitet zjarri, i lëshon krejt gjërat e këqija që nuk i takojnë ti dhe mbetet ai pastër dhe safi. Për këtë arsye dhe sprova, dijeni se Allahu subhanahu wa taala prej qëllimeve kryesore të sprovës është që besimtarin ta pastron dhe ta ngrit në grada. Ndërsa jo besimtarin, çka ta përul dhe ta ndëshkon. Mirë po, mund t'i ndodhë kjo, ndëshkimi dhe dëmtimi besimtarit në përmjet sprovës, po. Mirë po, këtë të shpjegojmë më vonë në llojet e njerëzve që sprovohen, se janë dy lloje sidomos të besimtarit. Allahu subhanahu wa taala, për rasin që përmendëm, të Hubejbit, ku i dërguar sallallahu alaihi wasallam i tregon se jeni i popull që nxitoni, është dhe ka zbrit pasaj ajeti em hasibtum an tadkhulu al-janna. Walamma ya'ti mathalu alladhina halu min qablihim masatuhum al-basaa'u wad-dara'u waz-zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ala inna nasrullahi qarib. Domethën aq shumë sprovu, janë sprovu ditë kone pejgamberit, sahabët dhe pejgamberi, derisa thotë edhe janë dridh, pra prej poshtë tyre është dridh, pra zulzilu, ka qenë si një tërmet për ta. Derisa edhe i dërguari, bashkë me besimtarët, kanë thonë kur do të vjen sprova Allahut, edhe pastaj ka zbrit pra kjo ajet në fund, ku thotë Allah, ela inna nasrullahi qarib, pra me dëvërtet që ndihma Allahut është afër. Kjo do të jetë një shembull konkret që Allahu subhanahu wa taala nuk e dërgon sprovën vetëm se për të mirën tonë. Për këtë arsye vëllezër, duhet ta dim se i dërguari sallallahu alaihi wasallam për të na lehtësuar kuptimin e jetës tonë këtë dynjë ka thonë: "E dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri." Dynjaja, kjo dynjë, jeta kësaj bote është sijn. Ose më thon burg i besimtarit. Dhe çka xhennetul kafir, dhe është xhenet, kjo dynjë është xhenet për jo besimtarin, për kafirin. Për ta shpjeguar dhe ta kuptuar këtë më mirë, Ibn Hajar al-Asqalani përmendet se kur ka qenë kadi, edhe kadia normal atko ka pasur edhe pozitën e vetë, ka pasur edhe pasurinë e vetë që ka qenë, domethënë, në pamje ka qenë si kadi bash, për nime. Edhe thuhet që ki me njerëzit e vet që ka pasur, që kanë qenë bashkëpunëtor të ti, ka kalu rreth një qifuti, i cili qifut ka qenë prej skamnorëve të asaj kohë. Dhe ka ndalë, ka thënë, a kam drejt të pyes diçka? Ka thënë, sel, pyet, nuk ka problem. Është një hadith, thot, që ju thoni se i dërguari juaj ka thënë, se me të vërtet, kjo dynja për besimtarin është sigjen, pra është e burg, ndërsa për jo besimtarin është e xhenet. A nuk është ti në çfarë gjendje je dhe nuk është unë çfarë gjendje jam? Si mund të më shpjegosh këtë hadith? Pra unë jam skamnor, lypës, në rrugë, jam jo musliman. Si pas teje, unë jam në xhenet. Ndërsa ti, shife çfarë pozite ke, çfarë veshje ke, fillimisht. Ti thu që je në burg. Thot shife, thot, kuptimi hadithit është që ajo çka mund pret nëse vdes në këtë që jam, pra si besimtar, kjo është burg për mu. Krasim ma që më pret në xhenet. Nësa ti, që e skamnor, edhe jo besimtar, nëse vdes në këtë që je, pra si jo besimtar, krasim ma që të pret xhehenemin, kjo është xhenet për ty, pa dyshim. Atë atëre kupton që i futi, se me të vërtet qenë ka do më thonë hadith i vërtet, dhe pas ka kuptim të vërtet. Pasaj vlezër, një çështje tjetër që duhet njeriu ta dinë, që është patjetër e paqëndrueshme, që është pjesë e besimit, duhet paqëndër njeriu të dinë se sprovat janë kader i Allahut subhanahu wa taala. Pse themi këtë? Sepse kur njeriu beson në qada dhe kader, çdo sprov për të lehtësohet, se dinë që është nga ona e Allahut subhanahu wa taala. Bile kërkohet prej besimtarit kur të sprovohet të jetë i kënaqur dhe i pajtueshëm ma që ka ardhë nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, dituria që kjo ndodh sepse neve Allahu don të na pastron nga gjunahet dhe don të na ngrit në drejtë, na lehtëson edhe më shumë që neve të jemi ndaj provave shumë më të qetë. Pra dituria në qada dhe qader, dhe se kjo është
Si i thonë djetarët, është diçka që ajo që t'ka godit, nga ona Allahot, nuk ka pas mundësi që mos të t'godas. Dhe ajo që t'ka anashkalu, pra nuk t'ka godit, nuk ka pas shansa që mos të t'godet. Pra kjo është ajo besimi që do ta ketë besimtari për sprovat. Pra ajo që na ka godit, ka pas paqetet na godas, dhe ajo cila na ka anashkalu, dhe s'na ka godit, është paqetet që të na anashkalon. Për këtë arsye, vëllezër, si kuptohet kjo më mirë? E keni parë raste ku ndodhin ndeshje dhe aksidente me vetura. 5 vete janë në veturë, 4 vdesin, 1 nuk vdes. 3 vdesin, 2 nuk vdesin. Apo krejt shpëtojnë, apo krejt vdesin. Kjo është ajo që kuptohet, pra, në të njëjtën veturë, në të njëjtin aksident, disa vdesin, disa jo. Pra, ata që kanë vdek, e kanë pas nga ana e Allahut kader që të vdesin. Ata që s'kanë vdek, e kanë pas që mos vdesin. Për këtë arsye, kjo fjalë duhet që muslimani ta bën që të lehtësohet sprova dhe besimi në kadan dhe kaderin nga ana e Allahut subhanahu wa taala duhet patjetër duhet që dëmet na lehtëson sprovat kur na godasin ato. Bile Ibn Qayyim i thotë, derisa do të arrim në atë shkallë që çfarë do lloj sprovë e rënd qoftë, duhet të themi elhamdulillah. Pra dhe fëmija jot i vogël me vdek, për shkallës të lartë të imanit që të thosh elhamdulillah o Zot, i jot i është, ti ma ke dhonë dhe ti ma merë. Dhe kjo është kaderi jëtë dhe është ajo që ti e pëlqen të ndodhe. Që në pajtim që të ndodhe. Për këtë asyje vlezër, themi se kur flasin djetarët për çështjen e kadas dhe kaderit, e bën shumë me dije që neve si musliman mos të keq kuptohet kjo çështje, mirë po është një çështje e madhe e besimit ton dhe duhet paqetet që të studiohet mirë. Nuk është vendi këtu që të flasim për kadan e kaderit sepse na duan shumë orë të tëra që mos të keq kuptohet ajo. Mirë po mjafton që besimtari ta din se çdo gjë vjen nga ana e Allahut subhanahu wa taala dhe sprova vlezër nuk është vetëm në të keqe. Pra gabimi më të madh që e bën shumica e njerëzve mendojnë që sprova nga ana e Allahut apo musibeti është vetëm në aspektin e keq. Kjo gabim vlezër. Musibeti dhe sprovimi nga ana e Allahut është në gjërat e mira. Ju dini shumë mirë Karuni si është sprovu? Është sprovu me skamje apo me pasuri të madhe? Është sprovu me pasuri. Bile aq shumë pasuri ka pas që thotë që 20 ushtar është dashi ta mbajnë Chelsea-n e thesareve të atij. 20 ushtar a dash ta mbajnë Chelsea-n e tij e thesareve të tija që të shkojnë të rritë pasuria. Mirë po, kjo sprovë për të. Nuk ishte diçka që ai e adresoi ku duhet. Nuk tha është dhunti nga ana e Allahut dhe se Allahu ma ka dhonë, nuk është prej mundit tem. Por çka tha të kundërtën? Ta kjo është që kam fituar me durtë e mia. Çka boni Allahu? Pra nuk e dha testin. Edhe Allahu prej rezultatit të asaj bindje që pat e fundosin tokë. Edhe atë shumë fell. Me atë edhe pasurinë e tij e fundosin në tokë shumë thellë. Për këtë arsye vëllezër, duhet ta dim që besimtari pa tjetër ta din vendin e ti që ka në këtë dunja gjatë sprovave. I dërguaj se Allahu alesem tham që e ka përment dhe e ilustruar realitetin kësa dunjoja për realitetin e qëndrimit të dunjohës personi në dunjohës si një kalorës, si një uhtar i cili thot gjatë rrugës për ku është nisur e takon një pem ndalet ajo pema pushon pas e ngritet edhe vazhdon e cine ti. Kjo është ajo, kjo pema është dunjoja, vlezër. Kjo pema është dynjoja. Pra këtë dynjoja, muslimani duhet të kupton se është një uhtar i cili e ka pa tjetër të kalon këtë dynjoja. Për të arritë derit e ajo e amshueshme dhe derit e gjeneti Allahut. Allahu na boft prej banorët e ti. Amen. Për këtë asyje, vlezër, duhet të dim neve si besimtar se jo vetëm qafirat, mirë po edhe muslimant, sprovohen edhe bëhet pyqja tash. Bëhet pyqja tash. Muslimani, kur sprovohet, se kjo pyqje po shpesh. Si ta dim neve si musliman se kur jeni në kategorinë që Allahu do të na ngrit e të na fal gjinat dhe kur sprova për neve është pjesa që Allahu do të na dënon. Pra kjo është pyqje shumë që e bëjnë dietarët, që e bëjnë njerëzit në përgjithësi. Sheikh Mimbazi ka dhënë kësaj një përgjigje dhe ka thonë se me të vërtet njeriu këtë çështje e vetëshe. Nëse je prej personave që në momentin që të ka godit sprova, ke qenë prej atyre të cilat vazhdojnë në kryerjen e obligimeve të Allahut subhanahu wa taala dhe janë prej atyre që mundohen të largohen prej ndalesave, dije që kjo sprovë që të ka godit është hajt për ty dhe është ngritje dhe është falë gjinash. Por nëse ti je person të cilin kur e ka godit sprova, e di që gjendja jote ka qenë njëri që ke pinë ndoshta alkool, njëri që s'ke falë namaz,
Njëri që ke bo zina, e këshumë e rafë, pra ke bo gjinahet në dhoja, dije se kjo sprovë që t'i ka godit nuk është për të të ngritë edhe për të të pastru, por është për të të dënu edhe ma shumë. Pra për të të ullë në vlerë edhe ma shumë. Për këtë asije, Sheikh Bin Bazi qartë të regon, ne jenë ata të cilët e vendosim, edhe, jo vendosim, për e shohim se që, i cilit loj ka qenë sprova. Pra, Sheikh Bin Bazi pas e dhe vazhdon dhe thot se njerëzit në këtë dynja janë dy lojesh, pra ata të cilët e kanë kuptu, e, kuptimin e kësa dynja e kanë si përfaqisht, pra mendojnë se në këtë dynja kanë ardhë dhe nuk ka pas kësaj kur gjomo, dhe vinë edhe vetëm defrohen, dhe jetojnë si kurse kafsh, dhe pjesa tjetër e të cilët e kuptojnë thelbin e ardhës tonë këtë dynja, dhe dinë që kjo dynja, dhe dinë të shfrytëzojnë këtë dynja për të adhuru Allahun subhanahu wa taala, apo për të ardhur deri te qëllimi i krijimit tonë. Pra kjo dynja e dinë dhe kuptojnë që njeriu këtë dynja dhe të merret kësaj dynje i ka si mjet për të shfrytëzuar, për të arritur qëllimin, pra adhurimin Allahut subhanahu wa taala. Dhe me kaq, e lusim Allahun subhanahu wa taala që të na bën prej atyre të cilët kanë veçdije të mjaftueshme që ta kuptojnë realitetin e kësaj gjëje. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dhe zë ne përmendëm që më të vërtet sprova si sprov, është që njeriu ta pastron dhe pastaj edhe t'ia fal gjunahet derisa ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se më të vërtet ma yazalu, ka thoni dërguesi sallallahu alaihi wasallam, ma yazalu almu'minu apo bala'u almu'mini walmu'minati fi nafsihi fi malihi fi waladihi hatta yalqa Allaha wa laysa alaihi dhanb apo laysa alaihi, siç ka në hadith, khati'a. Pra, gjuna. I dërguaj sallallahu alaihi wasallam qartë na tregon këtë që tham, pra e rumullakson në këtë hadith të tij ku thot, nuk do të sprovohet, nuk do ndalet sprova ndaj një besimtarit apo besimtares derisa në veten e tij, në pasurinë e tij, në evlatët e tij, derisa ta takon Allahun subhanahu wa taala dhe mos të mbetet tek ai asnjë e keqe apo asnjë gjuna. Kjo është pra qëllimi i krijimit të sprova nga ana Allahu subhanahu wa taala për besimtarin, dhe për këtë arsye lutim Allahun subhanahu wa taala që të na sprovon jo më tepër sa që kena mundsi ta mbajmë. Dhe kur na sprovon Allahu subhanahu wa taala, lutim ato që gjatë sprovës ne sabër, durim, që sprova të jetë për neve ngritje dhe pasim për gjinave, e mos jetë dënim prej dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Sot është ditë e xumë dhe është presioneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të dërgohet salavat, ku Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thot: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." Ibad Allah, inna Allah ya'muruhum bil'adli wal-ihsani wa-ita'i dhil-qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal-munkari wal-baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salah.